Jam në qendër qytetit Nishit, qyteti tret më i madh i Serbisë, i cili ndodhet vetëm rreth 40 minuta nga stadiumi Leskovsit, ku do të luhet ndeshja midis Shqipërisë dhe Serbisë sot në mbrëmje. Nuk duket që të ketë një atmosferë për ndeshje, nuk shoh pothuajse asnjë lloj tabele, asnjë lloj njoftimi, nuk ka tension krahasuar me ndeshjen e vitit 2014 në Beograd, në stadiumin e Partizanit të Beogradit. Duket se në këtë pjesë të Serbisë, pra ku është vendosur që të zhvillohet ndeshja midis Shqipërisë dhe Serbisë, tensionet janë shumë më të ulta dhe vëmendja për ndeshjen është thuajse zero. Natyrisht që mediat serbe e kanë pasur më në qendër të vëmendjes, ato e kanë konsideruar një ndeshje shumë të rëndësishme për Serbinë për të vijuar rrugtimin në Kupën e Botës dhe pa pasur shumë lidhje me tensionet po i quaj tradicionale dhe historike që vinë sidomos nga ndeshja e 2014-s. Qyteti është i qetë, është një qytet të jetë i shëmtuar, nuk di nëse në Shqipëri ka një qytet më të shëmtuar sa ky. Imagjinoni, qyteti i tretë i Serbisë është ngjan me gjithë qytetet jugoslave, me arkitekturë brutaliste ose aty këtu me makiazhin prej xhami dhe pothuajse nuk ofron asgjë. Gjithsesi, në këtë zonë të Serbisë, i konsiderohet një nga zonat më të varfra të Serbisë, vetëm pak kilometra nga këtu, në Leskovs, pritet që sot në mbrëmje Shqipëria të përballë Serbinë në një ndeshje që do vendosë se kush do vijojë rrugtimin për play-offin mbas Anglisë në eliminatorët e kampionatit botror.